Mirëmbrëma Shkodër, mirëmbrëma gjithë mesafirëve, mirëmbrëma bejtagjive, jeni shumë të mdhaj, mirëmbrëma artistave që i ka Shkodra të pa numërt. Faleminderit shumë për ftesën që më keni bë. Ndihem e privilegjuar që jam këtu në mesin e juaj, në Shkodrën e madhe. Pra dhe një herë të kalojmë sa më bukur, të kalojmë sa më mirë. Faleminderit shumë. Keni përshëndetje nga Gjakopa, nga Gjermania e largët. Një duar drokitje të fort, po ashtu edhe për gërbet qartë, për diasporin që janë sonë të këtu në mesin tonë.
Gigi. Resi zemër qipte mrekullueshëm. Nuk ka me Shkodër. Jeni se fali, jeni se vdali. Halal Zoti ju boft. Faleminderit shumë. Faleminderit.